Çifti Vesh Ajbac, duke se po kalojnë më së miri jashtë formatet VIP të buzëqeshur dhe në shoqërinë e njëri tjetrit, ata duke se po shfaqen kudo. Së fundmi ka qenë vetë Romeo i cili ka postuar në Instagramin e tij një foto romantike me të dashurën e zemrës Heidin, sytë zemra për të gjithë falsat e çiftit. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.